Për shëndetje, në ndodhemi pikërisht në ambjentet e bibliotekës së re të Korçës, ku është hapur ose është duke u punuar për hapjen e kësaj ekspozite. Do të çelët sot pasdite në pak, ndërkohë që janë 30 fotograf nga Ballkani që kanë sjell fotot e tyre të frymzuar nga John Milley. Janë foto bardhëzi, gjithçka është duke u bërë gati për këtë ekspozitë, e cila mban tematikën e diversitetit ballkanik. Është i dyti vit radhazi që organizohet ky festival, i cili shtrihet përgjatë 3 ditëve dhe bën bashkë jo vetëm fotograf nga i gjithë Ballkani, por sjell edhe këndvështrimet e tyre sa i takon kësaj tematike. Në fakt, përveç kësaj ekspozite, do të ketë edhe një leksion të hapur pikërisht në muzeun e John Milley, që mban pra emrin e fotografit të famshëm korçar, por edhe botëror, ndërsa do të jetë e hapur për të mundësuar të gjithë atyre që pëlqejnë fotografin për të mësuar diçka më tepër sa i takon teknikave, por edhe fotografit të njohur. Ekspozita do të çelët sot në orën 18 pasdite, ndërkohë që do të mundësoj që të gjithë të interesuarit të jenë pjesë e saj dhe të shohin nga afër këndvështrimet e fotografëve që vinë nga vende të ndryshme dhe bëhen pikërisht bashkë në Korçë, në qytetin ku lindi dhe fotografi i njohur.